Kosova është një dhe nuk ka veri e jug. Nuk do të ketë ndarjet e Kosovës asnjëherë dhe në dialogun me Serbinë nuk do të jetë teme diskutimit ndarja, deklaroi kryetari i kuvendit Kadri Veseli. Si veriu do të jetë gjithmonë i juni, shumë shpejt, edhe me kryetarin e Mitrovicës, zotrin Goran Rakic, do të fillon gjitha ndërtimet e shtëpijave që janë djegura. Pa e që është si mesaj, çdo shtëpi e cila është digur, çdo qytetar, ku don, ku me jetu. Ky është vendi i Kosovës, edhe shqiptarët e serb ku doin Kosovë kanë me jetu. Kosova është një, dhe nuk ka veri e jugut. Nuk do të ketë ndarje të Kosovës asnjëherë. Dialogu cilin e zhvillojmë nuk do të jetë temë diskutimit ndarje asnjëherë. Së dyti, ne jemi duke komunikuar bashkërisht që komunitetet të integrojmë sa më mirë në shtetin tonë, Republikën e Kosovës. Kreu i kuvendit Veseli tha se sovraniteti dhe integriteti i Kosovës janë të pacenushme. Kosova do të shkojnë dialog, pret nga dialogu njohen e shtetit tonë pavarur dhe sovran, Republikës së Kosovës, antarësimin organizata e kombet bashkume, rrujtja partneritetit me shtetet e bashkuarat Amerikës dhe bashkimin e Evropian, kjo është qëllimi jonë dhe gjdo deklarat tjetër, gjdo e qëllim tjetër ma të i për është një loj për menzit pasiguri, për menzit frikë edhe për menzit paqartësi e cila mas pak të i bën hajrë Kosovës dhe qytetare tanë. Kosova është një, Kosova është bashkë edhe letë largohen andrat e dikuj se Kosovën mund të ndajnë ose të acenojnë në do një aspekt. Ambasada e Gjermanisë në Kosovë është deklaruar kunder idejës së ndryshimit e kufive. Gjermania vlerëson se ndarja e Kosovës dhe lëvizjet e kufive janë shumë të rrezikshme dhe mund të destabilizojnë të gjithë rajonin e Ballkanit. Edhe ambasada e Britanisë së Madhe ka deklaruar se është kundër ndryshimit e kufive në Ballkan. Qeveria britanike beson se thirrjet për modifikim të kufive nacional mund të jenë destabilizuese, ashtu siç kemi qenë gjithmonë të qartë. Normalizimi i marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë është vendimtar për sigurinë, stabilitetin dhe prosperitetin e të dyja vendeve dhe rajonit në tërsi. Reagime ndaj idesë për korrigjimin e kufive me Serbinë ka pasur edhe nga Maqedonia. Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendo Thaçi tha se kërkesa e presidentit Hashim Thaçi është e drejtë. Mendoj se ka një keq kuptim, unë ndryshe kam kuptuar presidentin e Kosovës. Taktikën e presidentit Kosovës. Dhe vjen shumë keq që shumë njerëz u implikuan pa vetë dije. Presidenti i Kosovës, simbolika e deklarimit të tij, nuk është ndo këmbim territorish. Është se edhe tokën që e kemi në Preshev, ju e keni okupuar prej nesh dhe ne nuk e pranojmë filmin e vjetër që të negocojmë mbrenda oborrit tonë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ndërkaq sot deklaroi se angazhohet për ridefinimin e kufive me shqiptarët.